Walter Johnny ka përmbledhur në një enciklopedi 32 personalitete, nderuar me titullin qytetar nderit të Tiranës. Fillesat e këtij nderimi janë të hershme, që në 37-ën, ajo çfarë konstaton autori në këtë mozaik vlerësimesh të figurave nga fusha të ndryshme, janë këndvështrimet historike dhe politike. Kemi dy epokë, dy periudha, njëra e fashizmit e tjetër e komunizmit me tituj subjektiv të dhënë nga lartë, të dhënë nga komiteti qendror ose të dhënë nga Këshilli i Ministrave fashist. Ka filluar në vitin 37 me Konti Qianën, që ishte Galeaci Qiano, që erdhi si mik në Shqipëri dhe që është propozuar nga gratë, shoqata e grave shqiptare që kryesoreshe nga princesha Sanije. Dhe simbolika e dhënë nga bashkia shumë interesante. Është dhënë një certifikat zotit Galeaci Qiano, qytetar nderi i Tiranës, firmosur nga kryetari i bashkisë. Domethënë pa çelës, pa simbol, pa stem, pa dem, thjesht një certifikat edhe me thënë drejtën më zhdukur një gjë shumë interesante dhe shumë e bukur. Titulli i parë qytetar nderi i Shqipërisë Benito Mussolini. E ke dhe dekretin aty, e ke dhe kurse titullit e tjerë, për shumë, Konti Qianës ju ridha titulli qytetar nderi, sepse qeveria shqiptaro, italiane, i kontestoj titullit që kishe dhe në zogu, dhe i rifreskoj në përmjet dekreteve të saja, dhe në këtë kohë ju dha titull qytetar nderi. Konti Qianës dhe Francesco Iacomoni, që ishe më këmësi i mbretit Viktor Emanuel në Shqipëri. Gjoni pranon se me tituj nderi, edhe është abuzuar, por përjashton rastin e Tiranës, thot se emrat e personaliteteve që e gëzojnë këtë titull e meritojnë plotësisht. Meritojnë, se nuk ka, do më thënë, janë vërtet figura, kemi figura që nga kryeministër, që nga mbretër, që nga klerik të shquar, që nga papa e Romës, kemi pasaj figurat tona, jo Ibrahim Kodrën, jo Ismail Kadaren, jo Dritor Agollin, kemi Shefqet Ndroqin, kemi piktorin e shquar Sadik Kaceli, në me thënë, është si thua një mozaik, vërtet ashtu si që thatë juve, një mozaik me personalitete. Kur propozohet, të shia i propozohet në këshil, dhe në këshil ka një luft. Ka një luft. Mirë e keqe ka një luft. Dhe duket shumë qartë që nëse e meriton apo nuk e meriton, se ka shumë raste dhe ne na ka ndodhur, që propozimi është unanim. Dhe duket qartësi, kur propozimi është subjektiv, një palë e kundërshton, se konstaton që është mund tjetë politike, mund tjetë partijake. Shumë rëndësishme për autorin e kësaj enciklopedie është që ky titull të akordohet në të gjallë, si që kanë vendet europiane. Personalisht, deri më sot kam qenë kundërshtari i numër, si thuash, një nga kundërshtarët titulli qytetar të nderit mos jepet pas vdekjes. Ti jepet qytetarit ballë për ballë, të nderohet ballë për ballë, sepse dhe praktikat botërore janë të tilla. Unë ju përmenda Zogun. Zogu ishte mbret dhe vendoste si deshte vet, dhe megjithatë kishte një kriter shumë të rëndësishëm. Titujt nuk jepen pas vdekjes. Titujt pas vdekjes jepen vetëm në rastin kur procedura ka filluar në të gjallë të personit që e merr. Këtë titull për herë të parë në historinë botërore e mbartë Solone, që në shekullin e 6 para Krishtit, dhe nderimi bëhej me vendosjen e një kurore dafina.